Mirëmëngjes, Zëvendës Ministër. Ora është 7:30 minuta. Dita sot do të mbaj me diell. Mëngjesi do të jetë I ftohtë, por pa ngrica. Dorë sot bre. Hone që I ka jam. Hone? Oj, mamë pëse më bone. Valha bashkë. Pajte, sa kodi që ka me hongër? Vë bob, tusta. Qka? Tusta dhe? Tosta! Ani ndrë, unë me e. Ane, vë bo merë se vodjen. Ama një që atë, hon. Hona, Rosa. Hona, Rosa, denske, që omare kjene kjene këtë? O, am di që jakom lokom, e pas në harru që atë... Pa që ta shë I hikje? Jack! As po më shëha. Vë, mu që ta shi, shi, mu që rrëfshen që shë s'pa të shra I lirë. Vira bi. Që shë jetë? E mirë? Dhe ka bënd? Jack, që a e vesh kështu? Që shë më që a e vesh? Unë e pënej, ku me shko punë? Po po nëmë, bre? Ministri! Keshni, jo keshni? Unë sot kom tërvist. Me kënë? Me të venizirin. Për televizion, do me thona. Po dhe? Te bëj ushtrinë I robë. Ushtrinë e Kosovës. A keni fulmer me Amerikanë? Ko mërë që me fulmer ta? Ata sens për thëjnë? A në anevish edhe Saddam Huseini kërë I bati kuvojtit? Amerika s'ma të sen, po ku është të Saddami se? Kupit din mërë t'i këtë sene, mërë, mësë jeli me Wikileaksin? E, mërë, bab, o, deti madhë I ditëris jam mëne, po ty s'ko kush që ta hikë që jam top. E vërtet. Rob, shërë të tërvistën. Ani. Që? Ne! Asë një zosë du me një kur t'ja njësë intervista. Ue. Pse mërma hine? A I njive mamin qka tha, asë një zohë. Oj, blik, ta lidi shpull. A mu të ka, thash diqka. Spulli mërë kjo, për kjo qura ja hini, jë thot dërë. Asë një zohë. Mirë dita. Gjëtë gjithë ditës patën paralemruar një intervist me zëvendës ministrin e mbrojtje, zotri Gjeva Dëmolari, por për fatë të keqë... Kuku, po s'ka bo ndeshje. Jo. Jo, zoni Arabie, për fatë të keqë a I ka bërë... Femër ka bërë! Ue, pëse përma hine? A I njive momin mërë që ka tha? Ue, blik, ta lidi njo... Ku, ku s'lat sen me ngua pa! Mirë mëngjesi, zëvendës ministrë. Ora është 7:30 minuta. Dita sot do të mbaj me diellë. Mëngjesi do të jetë I ftohtë, por pa ngrica. Sot bre? E hone. E hone? Oj, mamë pëse më bone. E valla bash. Pajtes? A kodi shka me hongër? Për bob, tusta. Ka? Tusta dhe? Tusta! Ane, vesh në reja, us me e. Ane, me revov se volje. Mama. Hua, Rosa. Unë ka dëjnë s'kej. Që më mërë kjene këtë? O, ham di që jakom lokom të pas në harru. Që sta shë hiki? Bër. A pja do këtë që ke bësit të shofi? O, valoj, në bëb t'i Benedita a I këm qitë. Pa që sta dhe këqira kom për zhider? Jack! As po më shë a? Ah, mu, si që më shë rëfshin, që së të pashë I leqë. Për rabi?
E shire? E dole? E mirë? Gjek qaj e vesh kështu? Qysh mërë qaj e vesh unë e pënaj? Kom e shku në punë? Ku punon, bre? Në ministri! Keshni, jo keshni! Unë sot kom të rëvist! Mëra, kom dhonë një... Kom dhonë mërë dhe një herë intervizë. Në ashtë ahondër. Me konë, Gjek? Me të verizeren. Për televizion, po me në. Për dhe? Për bëjë ështërinë, Ajrobë. ështërinë e Kosovës. Ok, fulmen me Amerikanë? S'kam qafele me Amerikanë. Ato sens për thej? Ane, Aneveç, edhe Saddam Huseini kërë i bati kovojtit, Amerika s'pa to sen, po kur sët Saddami se? Kupit dhe mërë t'i këtë sene? Mërë, mos që rilë me Wikileaksin? Mërë, babë, deti mali ditërisja mëne, po ty s'ko kushit bim që nuk jam tup. E vërtit. Rabi, kështë rëtë të rëvistën? Në! Asë një zozë du me ni, kur t'ja njësë intervista. Pse më hine? A i një për mamin që ka tha asë një zo. Oj, blik, tali edhe shbu... A, mu do ka thash diçka? Shbulli mërë kë, për kjo qura ja hini ju thot dëra. Asë një zo! Mirë dita. Gjatë gjithë ditës pa të mparalajmruar një intervist me zavends ministrin e mbrojtjes zotri Gjeva Dëmëllari, por për fat të keqë... Pas ka bo ndeshje. Jo. Jo, zonja Rabije, për fatkecisht ka... Ka bërë femër! Ue! Se vërma hine? A njive mërë mamin që ka tha? Ue, blik, ta lidhi... Ku, ku s'mjatë sen me ngua? Po! Mirë mëngjesi, zëvëns ministrë. Ora është 7:30 minuta. Dita sot do të mbaj me djelë. Mëngjesi do të jeti ftoht, por pa ngrica. Ka bëhet mre. Mre do dje kreva që shtë. Pasa familja diko shë kam bëti qka. Rabi. Son të shëk. Ma po fërë një gërë, di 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 O, Bob, më ne kom... E di se ja ke lokon të handi se ke harru që të, e di. E di të mëre? A, më, rabi. Po të shë që atë gjeka s'pon sheha, po të shë bre shrit më që rrëshin që në s'posh. Haj, ku punon e më gje. Haj. Gjek, që e vesh... Që e vesh kështu dhe, pe di që e vesh... Pse kom e shku me vëmë pun. Që ka zëllë, më rekshtu. Ku punon, Gjek? Ministri! Hahahaha! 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 Gjashni, gjashni, unë sot kom të rëvist. Me kanë? Me te vilizërin. Për të pas taj të rëvist. Për televizion pëtë me thonë që? Për dhe. Për bëjë është të në Kosovës e Robë. Një full me Amerikanë? S'kom që a fulli me Amerikanë. Ata sens për thëjnë. Pua, edhe Saddam... Saddam Huseini kër i ka hi ku... U vojtit, s'kën si kanë thonë sen, po ku është ata me se një se dhe e di? Për dirë mëre, o mam, bashkë të në kështë e thonë dhe one. O rabi, kështë e intervistën, shnet. O bre, po bukur u dëke, sot babarushi, sot bukur i zhvesh, bashkë po du me po që shpo do këtë në televizor. Ue! Se më në mahine? A mnive qka të thash? Blik, tali dhe shëpjo ka... A ndeja jetu e ngu motrën qka u ka përte? Me ngu mërë e kem, për kjo qura e ahini e thoftërë! Nuk folja me ty? Mas një tit, më ishqesht të kormës më në full. Mirë dita. Gjatë gjithë ditës pa të mparalemrua një intervist me zavends ministrin e mbrojtjes zotri Gjeva Dëmëllari, por për fat të keqë... Që... Pas ka bo ndeshi, ha? Jo, jo, zonja Rabije, fatkesisht ka... Ka bërë themër.
Web, se për mahine? A je ka e një mbret që për babi në ka full? Blik, talin është blok. Kuku s'pjatë sen me ngua pa! Prej sot, këfori Amerikan e ka pushtuar Kosovën. Shkaku i mos dëgjueshmërisë nga pushtetarët tanë. Ata deklaruan se nga sot, Kosova nuk është shtet në vete, por është pjesë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Të gjithë zyrtarët shtetror janë burgosur dhe janë dërguar në Guantanamo, ku do vuajnë dënimin për terror që kanë shkaktuar ndaj popullit të vet në Kosovë. Hamburgos t'ja? Jo, i ka... Haj, ba t'i hovna! Edhe... Ti që... Mirë mëngjesi, zëvëns ministrë. O, bal, bal. Sot bre? O, heç shmo. O, imam të sem bone. O, nuk thash e hane. Hajtes, s'pa dukër gjë me hane. Tu s'ta ka o bob të ti koma? O, o, o. A Rosa? O, me që uvem që të po maljeni se dikush diçka më ka bo. O, bob, unë ja kom lo kom të amdi se... O, e di që sa her jetë më poqa këtë! Jack! As po msheha? Që pësa s'ti s'po du me t'po? Gjep, qka e desh kështu? Oh, ku punome jem, bre. O, po du më t'ranu, bre. O, s'ja mirë, bre. U, Gjek, Gjek, qa ki zemre e me, s'ko ke mirë hitë që është e allë ti ndorë, Gjek? O, që sa, bre, që sa dit, po vi që të... Njetin vend, njetin legend, që sa dit... Intervista e një që sa po du më t'ranu. Zemër më s'ki po ndë. Qe, qëre, mere gjithu e ki një hap, mere pije që të sëm vlovi jem. Ti ko kja? Qka? Ti më pas ke bo diqka. Ti... Ha, ka, këtë një qek. Mësë, gëtë, mësë. Mësë! Jo, bre, balë ke mo. Qek! Gjek, gjek, orëmën poshtë, që në kom, orëmën poshtë, që në kom, orëmën poshtë, që në kom, je arrestu, e shme bu, e shme bu. Shmetëro. Mam, për mam një ka rikë një peshkir për qeste dera. Për qka? Për të pome, mëj për argjitë. Ajta, la ile që e një tek me këto të pome vinë personajët e reja, ajtë se mirë. Qek. Mirë mëngjesi, zëvëns ministrë. Ora është 7:30 minuta. Dita sot... E hone? Oj, mam, pëse më hone? Që boba? Boba më vje ko tosta! Tosta! Dhe, hajte e bob se voljen! Gjek! O, Gjek, as po më shë? O, shtë rëgjenda gjallë. Po, pëse? O, Bob, e pas në arru legjenin se i kom ljo shkoll. A, dhe që tu, a? Ja, ma nuk rënuhër kështu. Rabi, shihëm gjenet. Hani. Shnet.
Ma! Mirëmëngjes, zëvendës ministër. Ora është 7:30 minuta. Dita sot do të mbaj me diell. Mëngjesi do të jetë i ftohtë, por pa ngrica. Shkollë e his po më shkohet. As po të shkohet? Heq! Heq, mos shka! Për një me baba! Ti e babi ma njëri më bot! Babi tha më shko në shkollë, heq! Hej, hej! Qysh më rëmës më shko në shkollë? Abo, ko tusta, apë dan! Tusta! Krejt hamdis jepja. Tri me, ha? O bab, a me shku dhe në shkollë, ha? Shkuhet, dhe. Jo, valla babë, së kam shkuhet dhe kurës më ka shku veç hatër, jo. Se për mu, vërë kësha po që të. Heq, mas shka. Ane. More, heq, mas shko në shkoll? Gjek pa e qëtu? O! Rosa? Rosa, valla. Ku? Më. Falë rob. Që ka ka mundësi me ditë që a ki kështu, që ka si e në regullë, që t'ka qëtë? Rabi, ju më boj pa abdekshëm. Këtë senet për di. Që për shemull Hamdia, ka shku e ka vjetë hirën e drejtë e rritë edhe me dëdës të e ka gjunë batlovë. Pas ke vuel, pa! Ju mëre. Rabi, a i ke gjetin papuqe dhe flëke dhe dheje? Po... Kush pa ta mërmenja për pas pajtesës që ka mumi rrasë aty? Pajtesa... Uuu, pajtes! A të vjetën në nësnirë që janë pas prej në gjëmë që më thesh këpreja, shkëpreja? Shtu, ka dosh me të plok ma shpejt. I pas ke po unë këmira. Myta të ju thonë që jemi pa vdekshëm. Po që ke që kam pasenitet, që ka pa dëpore se ki me shku në Brezovic me fakulteta, po? Këvërden? Oj, Alagjin, krejt për di ka sënë. Gjek, që a ki ti kështu, a si e mirë diqka, si e në regull? Edhe, mëre, ti s'ki me shku në Brezovic me fakultet, po ki me shku me smetin. Me smet kithën, a? Gjek! Gjek Zamër, edhe mu po më vim pare shpirë, se të kom thonë që një qenë herë, duna me ndru kjerë në autoshkollës. O bo, edhe mu një abetarë, se ka me shku të nëma. Edhe mu dhe pare, bo bjen. Pajtes, ku e kito sterin? Gje. Së s'po për që këshërë? A unë rrinë? Pa. Ja, ola, tërë spitalin të që kjo shkoj për upla. Pajtis, mërë një karikë dhe një peshkirë që të të dejeva që atje, edhe shkruja të e pomja 3 ditë për burra të Hamdia për gjotë të këtë spaulja. Hajtë gjotë! Bolni për mu, bolni mu, që! Hamdi! Fëllë, pap! Ama dërën! Pajtis! Argent, që të karikën? Për burra po mja të gjeku, për grotë të kujdestorje. O, dora, po! Ik, ik. Gjek, pare. Gjek, pare. Po, pare. Bab, pare. Pare për dënja? Mhm. Po.
Hajde ne krejt e pasyrja. Të pasyrja! O, ju atje, ju! Të pasyrja? Mrabi? Kam te? Ek. Arzien? Jack, a je I sigurt? Qikë nuk është Bobi, qikë është alien. Mëre? Se kur të nga e pare. Mu qëtë. O, më ranë si nga gëzoj më në fënd të tëmbe. Do më thonë, jeni të gëzu shumë të gjithë, ha? Po. A, një gëzoj në set pro, o ne... Po shpi po flej. E, gëzënë ju. Shnetëro! Heç, që kimre? Ha, që ku babalush? Që ki? Ti nuk je ma babalush, jam maj mirë në botë. Heç! Se? Pajtis! Kërë të lëmë dhe gjenën? Në përgjina I sërë boba? Në përgjë se. Po, Gjek, o zemra jam e maj mirë në botë, buri jam maj mirë, grë, o, o, Bobi ju në maj mirë në botë! O, Bobi maj mirë pi kejtëve! Shoki në mëre që hëmë të nësët? Jo, në hisë, po du baba, shë hisë që më ka du, hisë! Se? Se krejtëve ju ke dhe pare, veç mu jo! Më në jam shku me flajt, për në me hu këmë dhëmë porët, a? Dhe Gjeka, hajgare, po për në me neva, që sa sanë ti kemi ble plus veçtoj, morëm në ere, a nëzna vinë tjerat. Ha, o, shka I bopë, se ty do shnash. Për me a, pajtis, merë një karikë dhe një peshkir, që të të dhjel ashtë tje, edhe shkuja të e po me tri ditë burat e hamdia, grote këtë story. Po, libremo me këto të pome se se të ranot,